تسليما إلا الفاتحة. Për qëllim për mbanesën e fundit e qytetin e tit lindjes dhe të zemrës Gjiklën, djaloshin e guxim shëm që sarë fliste dhe kishte shumë për të treguar. Sot për qëllim djalin ton tri, cili edhe po ikën bukur. Po, sepse po ikën me ato vërtyte që karakterizuan që nga fëmiria e hershme. Shpirti luftarak, mendimi ndryshe, kritika me vend, gjunzimi veç para argumenteve. Këto ishin personaliteti për çdo respekt. Të lumt. Peja do të mbajnë mend për krejt dashurin që ja fale e shqiptarët për artin që ju dhurove. Shpirtin e ti të bëjt të qetë e të gëzuar, e shpirti ti tjetë nur dhe dritë.